Kevin! Kevini ka qenë në ngifi para se me shku në lokacion. Po ka furnizu, a? O, lehe basketbollist, apo më ja qëllë? Trakla Lotin, po vjen mirë që të shoh, se kom menu se nuk të shoh që t'javë, jem konë gëzu shumë, ma prishe disponimin në fill. Ja, i shoh, Vjen se po më vjen mirë, ma prishe disponimin, po të vjen mirë që ta prisha disponimin. Qysh më Lotina me ta prish disponimin, a jeni mirë jo? Qështu, kur ta nigon Lotinën më orë në Gilan, frym, asë një njeri, më do këtë kanë morë vesh, se jena orë në asë një 30 minuta i kanë lajmru, Kevini gjindet në Gilan, mos dilni rrini në shtëpi, si koronavirusi. Mos me livrit kërkush, a? Po dalë Kevini në shesh. A pas ka... E përshëndes Blertën. Sot e kena qitë loj, kështu. E përshëndes Blertën e i thom ja kum prish gifit. Gjysën ja kum prish, po inshallah e kanë zemrën e gjonë edhe ma falin. Sigurt nuk boj problem. Qa, ki bo dam diçka? Po, mu rrëzu, të më kanë ardhë inspektorat, të më kapen. Po, tha jo s'bën këtë, jo thmija, jo sheshi, jo kështu, e thash falëm ne. Ma që jem qytet uj, falëm ne, se ti shikon Gjakov, tjetër qysh, po nese. Gjë, Provo. Gjakovarin Provo, Gjilan. Hajde, E hup. Tjera herë. Shty, shty. S'po don me ndru Shty, jo, lokacionin, do me shty, thonë. jo, shty, Ku je për veç momentin? s'pe merr xhirim. A be provojmë? Jena, si pas informacioneve, që të posillëshin mas shumë të njerëz. Po nuk pas ka njerëz në Gjilan, Lutin, na ki pru bali dhe t'kena nigu që se jeri se s'nigojna ma dhe ka shumë frymë. Që qitë pem, rrake qitë pem, kushtrim? Ndrom, mundet me na marrë edhe me vete, shtyë që atje, shtyë, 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 shtyë. Kush po vjen me ju? Hajde pi kafes njoni luni e mus. Hajde. S'po ndigojmë, s'po ndigojmë. Nëse, po do këtë ma ven me parqe. Ma Edhe- për fëmijë. Ja, ja, që çfarë loje, që çfarë loje. I dëshpëruar jam, që s'të në vetë ja gjujnë, ashtë ta lujnë një lojë gjune, veç provo. Hajde, që? Ja, prit, hajde këtu. 3 3 one, 3 3 one. E qëllon shka dush bëj për ty. Që mund. Prit veç dalë kënajti pra stopa. Hajde. Një e gjujtë e hupe, 1-0 për mu. 2-0 për mu. A, Marok jam me bo hile, bro, është. Hajde edhe një. Bravo! Tash unë e prit që mund ti. Ato në bëj çka dush për ty. Maje mikrofonin, fal na Isan. A, qur. A ke njohë Shaptaovicin? Ja. A, basketbollista. A mos ka, Se ja përmendi Shaptaovicin. nuk o, Ai Kevini... nuk o si Shaptao, jo Gjakovës, Vjet s'ka nuk keni qatë për sa basket. kur ka lypë Shaptaovici. Që Kevin Këshira. Jo, Kevin, kërkasje. Slava, çka janë këto gjujtje kështu, Kevin? Horna bune. Edhe s'ko ka në qendër, ko ka diku në pjesë tjera, po thot Ramadan Agushi. Për pak. Po shi vogël, se ti. Upa. Urime fitoren. A ki lujt basket në herë kështu? Ja, veç kum këshyr. Kush kena se ma përmendet? Nuk e njoh Sa tani. me Shaptaovicin është lojtari më i mirë që ka luajtur shqiptari i PS. O, së të gjuse. Për mes të keni njofta? Jo, jo. Kur ka lujt ai? Për cilën vit? Ka luajt para një 70 e ka lënë basket për Prishtinën e Peja. Cili është ekipi i basketit në Gilan? Është KB Drita, po është ligën e dytë, nuk është shumë e fortë. Ah, hajde se mësoj me lujt edhe jo, s'ka ku. Kështu që një dënim çfarë dush, e meriton unë me ty me ta bë, për arsye se unë e hupa. Kështu që cakta më një dënim, unë e pe bëj. Një dënim e ki që në rrjetin tonë të Facebook, të TikTokut, Po? me qit një foto të Romës, a me shkru vitin e ardhshëm bëhet Roma kampion. Edhe Roma është më e fortë. Hajde, prit ta bëjna bashkë. Qa O, ku me bo, sa more? mire! Bravo! A, more. Kampion, që, mos kështu shaka kështu kështu. Ja, ja, mos. Do ti na sheshin kjo ajo, se diçka ma kanë Po, përgjithë. trakja, po në Gjilan jënë bo disa shishe, është kogja i gjatë shishe. Ah, okej. Bash nuk pe din cilën zonë është, saktësisht se une i thash Kevinit jam njeri ma jo adekuat me fol për Ja. Gjilan. Po. Që Kom qenë shumë mati. Po. Që? Edhe nëse shkoj nuk dal në shesh. Kevini për Your story, e qita. Po. Tash jenë po ma like aty, edhe inshallah bëhet, kampion unë jam me Barcelonën. Po, hajde hajde edhe një lojë. Që edhe një lojë, mdo këto jena me basketbollist, veç po ma, ha? A të kena basketbollist, ish basketbollist. Ja, ja, ish, ish. Hajde, hajde një lojë, një lojë. Një të një kosh, provo për që aty, që? Veç provo. Ishte, dështë. Okej. Nuk pi dëgjoj Traklin dhe Lutinën. Nështë që s'jena të folë. Një sfidë kja që më mujti, edhe më tha me ja bo një dënim. Ma jepi një dënim, me qitë një story në Instagram, me qita, vitin tjetër shpallet kampion AS Roma. Veç në TikTok tha me qita, i jo në Instagram. O, me këtë regji nuk i kena punë të mirë, për arsye nuk di pse. S'te shpi dëgjoj, po më do këtë. A, Kevin? Po, pi, ha? Fal, fal diçka, Lutin. Po thëm TikTok tha me qitë, në TikTok, në TikTok. Në TikTok, jo, bre, në TikTok. Hajde një kosh. Ja, hajde gjuje, gjuje një. A bën me gjujt një? Provo. Provo, veç provo. Peq aty, hajde. Bravo. Herën tjetër më mirë. Tash ja nisë edhe pak unë të thonë që ka shpërblime 200 euro kush i qatë tri. E, ke, e kena mush, e kena mush këto me ujë, për shta s'mujna me lirit shumë, se ishim shku anej, për kena mush me ujë se shumë frym, e rëzojke. E, që, që. Hajde, o Gjilan Gji, hajde. A ta provojnë në një tri era, muj? Që? Ja, po shkon anaj. Po, po, këthy topi. Kevin, a ke lujt basket në herë ti? A veç futbol? Hajde. A provojmë një shët? Po i fryn aty shumë, ndoshta nuk Provon, nuk na a, dëgju bash mirë. Oh, nervos, po. Do me marrë Qa, hajde kushtrim, hajde kushtrim. Që jo, Hajde, kushtrim. Që me kamermanin, a? A po priton më me kap topin? Merre vet. Po, bre, edhe, edhe ju thash, ami dy topa aty në ve? Një, një ma jepen. Si po nalet një, po nalen krejt, po s'po ka njerëz, këshyre, zero njerëz, hajde. Ha, pe provojmë një. Tri, tri, hajde shtu, hajde, ja, ja, që ashtu. Tri gjujtje ti, tri gjujtje unë. Nëse fiton ti, unë ta jep ty një dënim. Nëse fitoj unë, ti ma jep mu një dënim, kështjellët. Prit më frymë. Okej, haj. Një, një, zero, zero. Zero, zero. Prit, prit tash. Moje tash ti këto. Hajde, moje. Dil prit e topin, edhe fal najsër. A, a ti këshy basket? Kena këshyrën para luftës. Para luftës. Po se mas luftës kena pas vakt. Hajde. E hongri dënimin, ej. A një traplin? Ja, s'të një. Jo, valla. Qysh? Pyte, pyte, Kevin! I prem ke. Do më thonë, s'ka... Me ka një, shtyhet me ka një. Po barazim s'kem bërë. Barazim po thua? Po, barazim. Hajde, mirë. Hajde. O na myti fryma, bre. A be provojnë djali? Po ti edhe me, me a qëllu kosh aty fryma ta bon topin. Hajde, Mu s'ki koncentru. Sa i top, topi është i but. Topi Një, është... një, disa ta qet. S'ka pesh. Hajde, disa ta qet. Hajde, hajde, hajde. E, respekt. Lotin, ti s'u beson mu veç pare, s'pare se me dhez kamerën, krejti që sha, krejti që sha në kosh. S'ka fryn, ndoshta, a, ma lehtë akon. Ti më nësh me thonë, po gënjen, Kevini, Ke një po shtar. nësë po gënjej. Shtiro me të besu ty. Aktori je. Aktrist. Që, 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 që. Bravo, e Je qëllova. basketbollist, apo më ja qëllë bre? Sta dy djem, edhe sta dy. Hajde, hajde Hajde. djem. Qysh ma ndrojnë krahin, anej. Hajde djem, ta për, provojmë. Ta pro, jo, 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 që koshi, kosh, kosh, kosh. Kosh, kosh, veç një gjujtje për qatë jetë. Po mos të jemi fytyra Fytyra publike edhe one. Fytyrë publike, tha jem. A provojmë një kosh? Veç provo, veç provo. Afro, afro pak. A një veç gjuje, po ti gjuje në kosh. Hajde. Dop, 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 dop. S'po vez, a? Që e bëshja, nisin ma shumë qytetar me pas. E kanë e kanë pa që ke dalë ti aty mi prit. Po, Hajde, kushtrim, kushtrim. Prit, afro, afro. O, më qër... O, o, o. Në ndodhë publikisht, a? Kanë me të, kanë me të marrë. Shtova, shtova. Problemi është që dëgjuesit kanë ra dikun atje dhe nuk po dëgjoj tani Lutinën dhe Jonin Kushtrim ku më ranë dëgjuesit Kushtrim? Lutinën dhe Jonin. Kushtrim. Dëgjuesit që një e kom doket që për tjetra më ka ra Allakat, allakat pak. Se del që aty diku. A, a, Njanën e gjeta apo tjetrën jo? A se të vynë mëre, vynë dyja. Kesh ka desa, apo? Do të ketë të lëndu, valla. Një plagosje të lehtë Po me jo po. dëgjoj se është, apet që kesh ka des? Po që është të pom? Hajde djem, hajde djem një lojë s'ka dert, ka. Provo, po gërësh, hajde. Pe, pe atje, ku po shkon, më so afro. 200 euro që e nxjerr. Që e qet. Hajde. Ku ku për një, ba me qit. Që dhe, sa, sa i kujdesshëm është eh, Ramadani. Qëre, qëre, po është zotin, a? Nërë detaje. Ua, jam të trubullu Hajde. krejt. S'ta shtrubullu, që Kevini që qendra, që ku Kevini. Po po de, fix. Fix. Ramadan Agushi, fix. Unë s'ëm pipin fije ku është. Hajde. Po kër ka Apo gjithë, me shku te... do shta s'kish fry në këto pjesë Ja, tjera. ja, pikturit. 3 jone 3 të. Përshëndetje. Qysh të kem? Çka lund me sport? Se ku ke sportist? Futboll. Ah, okay. Ja, futboll. Hajde Drita, urime që u shpall Drita kampion. Për Gjilanë lujën e la. Ah, për Gjilanë, falem. 3 të 3 jone. 3 jone, a do me kom? Hajde 3 të 3 jone. 3 jone, po. Hajde një vët një maj mas i Gjilanit, do të më joni mu pak. Një, një. Hajde. Nuk e? Jo, valla. Ja, hajde del tash, ti mbrojnë. Po në edhe mikrofonin, hile. Ma e mikrofonin. Sa një që ka. S'nimoj one. Bravo Gji. Bravo Gjigan. E madhi. Po ma pa pikat. Hajde. Bravo. Problemi ka 100 euro nëse më kishe mujtë, s'u mujtë, shnë shera tjera. Qa kina me bo? Si 100 euro, e, Fitova. Maxi provokime. Të ndehën tash plot aty. Po ti muj bashk... Po ti muj bashk... Po ti muj bashk vendosat, Lutin. Muj, qa me lo- thonë. Kush po vjen? Loja, loja me- Gjali i ri, po fryn aty. Po nuk po ka shumë qarkullim. Po më venin, a nuk, nuk s'po e di ku je. Ja, unë e fitova, po Ti- s'po vinë shumë djem. Te Kristol, te jo. Qa Te të kum xhamia the, te sheshi i ri, i e cili Çarshisë ishte është. A di ku ndërtuar në xhamia e Gjilan. Çarshisë? Qa ky djali? Po shko të një... Nëse se s'pe di valla, s'po i mira shumë fije. Hajtë rrët e ri që pak. Frymë o sot, as Kevine. shumë më fryma Gjilani. Po shko të sheshi i ri, shko të Ha, me sheshi i luj. vjetër. Tri me gjujtje te tri ona. Pak ma i Shumë frymë, vjetër. po s'kem çka bojmë. Ha? Hade? Nuk e? Nuk e, nuk e kosh. Po, që, edhe ku, ku pja gjun topin. Pse? Frymë, hajde, hajde, provo, provo. 33 one, fryma për njëjtë është për dytë. Ja, ja, s'ta levret. Zer, hajde. Hajde edhe një pi shtëpisë. Hajde edhe një pi shtëpisë. Hajde edhe një pi shtëpisë. Bravo! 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 Peta shone! Që që s'piqtuit? A me kandidu për kryetar të Gilanit? Që që s'piqtuit? Që që s'piqtuit? A me kandidu në për kryetar të Gilanit? Shumë frymë. Ja, ja, topi është fac, topi është fac. Hajde t'ja provojnë, dil aty mbroma topin. Merr edhe mikrofonin, falna na i san. Hajde ta kqyrim ti masi provoj. Cila është sporti ma i mirë në Gjilan, basketi apo futbolli? Motokrosi. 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 Çka është ajo? Me krosa me dal. Po, a? Kur po më ti një ditë me bo një gjë. Kur dush. Ama numër. Hajde. Një gjujtje. Opa. Hajde. Koncentrimi. Dështove. Hajde. Hajde, hajde. A i kam edhe tri ajo? Urdhno? A i kam edhe tri mas teje? Jo, po i tash të shtatë mujtë. Një jena. Mm. Një, hajde, hajde. Po hek me këto dëgju, se të bin krejt kohën, a? Trakla. Po, Kevin. Po dhe, Trakla më doket na ka një ky ka ba, e, qatina si tham 100 euro i fiton e ka ardhë mi fitu 100 euro gjithësysh. Ma të vashën e? I, ka thëtë ako më në dhash. Hajde, hajde, prit një në rënd. Hajde, dhe një ki, e hupe, hupe biloje krejt, që një kum bo dy. Shna, shera tjera. S'kem çka bojmë. Faleminderit shumë, respekt. Hajde, përshëndetje. Nuk jo, po e provon, për Nga të kemi? Në Giloni. E kena një lojë tri gjujtje ti, tri gjujtje one. Po. Që fitoj unë, kom ta jep ty një sfidë. Që fiton ti ki ma jep mu një sfidë. Ose luni jo dy kundërt. Ja tash po i kallzoj një 2011-ën e kom lëndu që të kra kur gjë s'është thymja. Mos i nqizo. Ja, mos i nqizo, mos ja nqizo bacin, mos i nqizo bacin. Mos i nqizo bacin, burr. Po ti Ja, s'o ka ti nqizon. nuk mund. Mas anaj mu ma kallzon. Ta bojna me këto një, a bën? Hajde. Prit, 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 prit. Bravo, gjujtje e bukur për nuk ka gol. Gjuajtja e dytë, gjuajtja e dytë. E bukur për nuk ka gol. Dhe gjuajtja e tretë. Bravo. Një gol. A, dëshiron një lojë, vësë, një vësë një. Apo gjujtja do në lojë, kështu. Kështu i fiton? Po. Loja, Ishë jo, a? po. Ma e këto, kamerman. Ma e dëgjusën. Pa. Gjuma topën, dimu. Ha, i drejt verë. Kështu topin, e. Në rregull, apo keni mësu ju. Qëra Kevini me stilat vetë. Hajde. Hajde Kevin. Po ndryshe Kevinin momentarisht e kemi në Gjilan, e u mbledh aty me qytetar pak basket, i sfidon, E gjeta dëgjusën. e gjeta dëshirë. Mikrofonin e ke harru, po më doket. Mikrofonin e kalon të kamermanin, kush o me ta? Kush trip? Që me stila, që me stila. Kevin! Më që më bosë, unë i gosit i mund të kisha më A, zotnia ka bo njet me mujt. A, va, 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 va. Kevin ka palo koshin edhe es të shpia. Njoftona me zotërin pak. Traklës edhe asaj vendosës e ka një pije, që to. Ka një pije, pime, ja. Okej, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Kevin, ta ka bo stilin Ora po koha, 8 me 2. 8 me 2 djallë. Trakla, ti e pove që e fola, une. Po, po, të e falë tjeti, po. Të e Se më falë tjeti. dhimt pak. Kevin, jem ku bush që jam frim. lodh? Faleminderit ty edhe komplet Gjilanit atje qytetarëve. Na duhet mu përshëndet se e kena një rrësh prej kombinimeve. A del më taku prap pak ma vonë? Gjilani veç tash unë dhe, e kena me ardha pet në Gjilan me qitë lojë për arsye se unë e di që dojnë basketin edhe Aha. Sporti, basketit është sporti atynve, gangsta, e në Gjilan janë pak ma shumë, a po Lutin? Edhe futbollin e do. Edhe futbollin e kanë për qefi. Ja, ja, ba. Është qyteti i derbit. Po. Ja urojmë edhe Drita dhe Gjilani. e kampionit. Kështu që, pe provojën e për herë të fundit edhe një, edhe pe përmbyllin. Hajde. Hajde, okej, hajde, hajde të Hajde, Kevin. Respekt, shihemi nesër, që hajde pa majtë të A do më shku krejta? Se po ngutësh me djalë? A i ke vetë na i kana, jo, a. Po dhe? Që që kur të rëzohet, ej, o djo, mo? Ishte një dështim i suksesshëm nga vetë Kevini. Faleminderit Kevin, Kevin Këshira.